kishte po, probleme zotria? Nuk e dim. E njifnit? Po një fshatar. Po. A shkonin bashkë? Shkonin, vëllezër. Dy vëllezër. Po, shkonin. Po në bashkëshortën apo shku? Shkonte, si shkonte, në bashkëshortën. Po çfarë sa si ndodhin gjaja? Na lëmon tjetër, fshatar do të jem nëpërmjet telefonit. Kaq, po. Kishte shfaq probleme mendore, than kishte probleme. Nuk e dim, nuk e dim, nuk e dim. Ne kemi qenë dërguar, nuk e dim. Kanë fëmijë? Kanë. Po, kanë fëmijë. Janë këtu? Ka këtu, kanë Greqi. Të dy vëllezërit kanë fëmijë? Të dy vëllezërit kanë fëmijë. Po tjetri ka bashkëshortën, viktima? Ja, nuk e ka. Ata banojnë vetëm këtu? Ky, banon vetëm. Përsa i banon dhe me bashkëshortën. Janë larkë nga këtu? Larkë është. Larkë 10 minutë, 20 minutë. Ngjarja ndodhi tek shtëpia e Xhevitit apo këtu? Nuk e dim, pra kush më din? Kush më din drejtën se ku ndodhi? Kush e ka parë? S'e ka parë njerëj. Ditu të kem pas një konflikt, një problem një lëmë. Po nuk e dim atë shoku. Ku kemi marrë vesh gjëna? Po a ka një motiv për ngjarjen, domethënë çfarë thon njerëzit e tjerë ta? Thon njerëzit aty. Se nuk s'ka as motiv, se gjithsa s'ka parë njerëj gjos, kush më di? Ai ai ka vrarë atje, ka ardhur ka vrarë te këtu, ka vrarë tu. Po vajtë se duhet të vrisë, mirë. Po kush me di? Sa di ti di dhe unë? Kjo pyetje, ti e bën kotë shoku, se unë nuk di gjë. Ti thësh si njerëz, se bëjmë kotë më jotë po. Po e çat bëjmë ne çat themi ne ty. Ju çu morën e kish si njerëz. Fqin. Fshatar. Fshatar. Me këtë. E morën vesh erdhëm për ta ndihmuar njëri tjetrin. Po. Kaç. Mos kanë njëri tjetër aty ndoshta në bashkëshortar në burg të vjetër, ne pas. S'ka, nuk ka. Tora çuna trinjë, tora ku ka? Në trinjë. Po, për të ndihmuar, për kështu dalë çat më njëri tjetër se s'ka. Po policia ishte? Po, ishte policia. Ishte policia. Janë marrë trupa? Po. Bori ato vetat, policia. Pas ngjarjes ku shkoi personi, domethënë, ku qëndroi? Dini gjë? Po vajta tjetër. Të venë në spital, të morgë, ku ka vajtë, ka marrë policia, ku dim në vajtë? Po. Ju zotri, do në thorë një gjë rrëtë gjarë? Që temë? Që fa vajtë? Më rëndë, s'ka përshimë? S'ka përshimë. Po. Po. Dhe në thorë, pak të dëmë, se mishë pas... një shka më përshimë. S'kemi që të themi. Familjari apo fshinë? Jo, jo, burë halë kam. Si e morët vesh, kishte probleme, di gjë, ja, i ke burë halë të po. Dy, normalisht. Jo, këte kam, këte kam. Së kemi që të temi. Kërë kemi marrë vesh, jemi... Si e mësu njërën? Në përbjit telefonën, përse kemi mësu. Për të lajmëruar njërën tjetin. Ka pas shetë mërë para familje? Ja, ja, ja. Vla me vla? Po kishtë shpeq probleme, probleme mendore, thonë, po kështë vërë në regjë? Nuk, unë nuk rri këtu dhe nuk e di shumë në gjarje. Rri më jashtë. Si të lajmëruar, kam pjallë. Si të lajmëruar? Ka këmë ka thënë. Zdim që të themi. Më shumë falim. Më shumë.